Po mutacion, kemi patur të COVID-19-s, a ka informacione se për çfarë bëhet fjalë? Gjatë periudhës 2 vjeçare ne kemi patur lëvizjet herpashershme, për mutacione nga më të ndryshme. Omikroni, ka qenë i fundit i diskutuar, beta, delta. Domethënë, ka patur disa variante. Sot, flasim dot për një mutacion tjetër, apo? Sot domethënë që flasim, kemi variantet më të lehtë të COVID-19. Duke parë dhe shenjat klinike, duke parë dhe pacientët që na paraqiten në qendrën shëndetësore. Dhe janë variante më të lehta me rrufë, me dhimbje fyti që është janë simptomat më të lehta dhe me temperaturë më jo të lartë, me temperaturë. Ngatrohen me gripin. Që ngatrohen me gripin. Sa gripi faktikisht ka me çapo shohim tani, domethënë kemi një temperaturë të pamenaxhueshme sepse kemi shumë raste që na kanë ardhur me temperatura të larta, dhe që zgjasin 5-6 ditë apo edhe më shumë. Domethënë këto janë pak a shumë temperaturë lartë, Po tek fëmijët kryesisht? Tek fëmijët, domethënë që janë pjesa më dërmuese, po edhe tek të rinjtë që kemi pasur, domethënë raste të tilla. Por deri tani nuk është se kemi, po themi që të kemi shumë raste edhe që të jetë në masë, se janari presim që të kemi pikun e, po. Në gjithë ato, unë mendoj që varianti fundit i madh i COVID-19 ishte Omikronin, dhe neve jemi në 9 variante të Omikronit. Nuk kemi dalë një variant të ri i krahasueshëm me Omikronin, si që se alfa, beta, delta, që u bënë, dhe varianti fundit është Omikronit, dhe këti Omikronit i kanë dalë variante të reja dhe ka kombinime të Omikronit me virusin e gripit. Këto janë ato viruset që bashkë ekzistojnë bashkë, dhe bëjnë ndofta një tip të ri virusi, por nuk është një tip virusi, është kombinimi të dyjave. Po vaksinimi të...